Qeveria ka miratuar koncensionin për ofrimin e shërbimit të infrastrukturës së qelsave publik. Në mbledhjen e radhës është vendosur që pajisje e bizneseve me certifikate elektronike tashmë të kalojë në privat. Deri më tani, ofrimin e këtij shërbimi e ka pasur për detyrë Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit. Pas këtij vendimi, ngarkohet Ministria e Financave me hapjen e procedurës për të përzgjedhur kompaninë që do të ofrojë shërbimin e qelësit publik. Aktualisht, bizneset e marrin dokumentin e certifikatës elektronike nga AKSHI, kundrejt një pagese prej 4.000 lekësh në vit, pasi në bazë të ligjit, çdo biznes që lëshon faturë duhet të pajiset me certifikatë elektronike. Por kalimi i këtij shërbimi në dorë të privatit është pritur me shqetësim nga ekspertët dhe vetë bizneset, kjo për faktin se vetëm një muaj më parë të gjitha të dhënat e shqiptarve u hakeruan në sistemin e-Albania. Ekspertët audit theksojnë se kalimi i këtij shërbimi në privat rrit pa sigurim për subjektet, pasi do të menaxhohen të dhënat të cilat nuk u mbrojtën as nga shteti. Dhënia me koncension i këtij shërbimi ishte parashikuar edhe në relacionin e buxhetit për vitin 2022. Vlera e kontratës është përcaktuar 208.8 milion lek. Sipas të dhënave, në vend rezultojnë aktive rreth 162.000 biznese, të cilat në kuadër të fiskalizimit kam për detyrë që të pajisen me certifikatë elektronike një herë në vit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.